هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falenderoj nga i falë dhe ndihmë kërkoj dëshme që në këtë takon askujt me drejt adhurimi për vetë Allah dhe si Muhamedi dhe shrof dhe dërguar i tij. Paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lenin Allah do të vazhdojmë të flasim rreth serialit Etika Islame, ku sonte me lenin Allah si ligjërat e rrodhës, si etika e rrodhës do të jetë etika e gostisë. Etika e gostisë është nga etika islame, është nder, është fisnikrim dhe Islami na nxit për të. Po ashtu është traditë e pejgamberëve të Allahut azza wa jall, dhe i pari i cili e ka përdor gostin ose është cek përse për këtë gostis ka qenë Ibrahim a.s. Kështu e cek pejgamberi Allahut azza wa jall me një hadith që transmeton e Buhariu, thotë që pejgamberi Allahut ka thënë që i pari i cili ka gostit musafir ka qenë Ibrahimi a.s. Allah azza wa jall rastin e Ibrahimit e ka cekë edhe në librin e tij në Kur'an. Kur ta lexoni suratul Dhariyat, keni për me lezu ajetit ku Allah azza wa jall e cekë për Ibrahimin a.s. ku Allah e cekë dhe thotë hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukramin. Thotë a ke dëgjuar historinë e Ibrahimit ose historinë e musafirëve të nderuar të Ibrahimit? Do thotë që Allah azza wa jall na bën me dije që Ibrahimi a.s. ka qenë njeri fisnik, edhe është njohur për fisnikrinë edhe për bujarinë e tij përse i përket musafirëve. Prandaj edhe Allah azza wa jall e cek rastin e tij me disa musafir që i shkuan Ibrahimit a.s. Nuk ishin musafir sikur se kanë qenë, do thotë musafir të zakon, kanë qenë melek të Allahut azza wa jall, mirë po në formën e njeriut. Do thotë që melek mund të transformohen në formën, në pamjen e njeriut. Kanë qenë 3 melek, 3 musafir që kanë shkuar tek Ibrahim a.s. dhe kanë hyrë te Ibrahim a.s. dhe Allah e përshkruan rastin edhe thotë idh dakhalu alayhi fa qalu salam. Kur hyn te Ibrahim a.s. do i thonë paqe. Ibrahim në vaktin qala salamun qaumun munkarun, thotë paqja qoftë mbi ju o ju të panjohur. Edhe ulën te Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. kur e sheh se ka marrë musafir të panjohur, atëherë Ibrahim a.s. siç e thek Allah thotë faraga ila ahlihi fa jaa bi ijlin semin. Shkoi Ibrahim a.s. shkoi do thot aq shpejt sa nuk u hetu deri tek familja vet, edhe pastaj erdhi me një veç të mënë. Edhe thot Allah fa qarrabahu ilehim qala ala ta'kulun. Edhe u afroi atyre atë viçin e mënë, edhe ju tha atyre a nuk po hani. Do thot që këta 3 melek që kishin pas shkuar te Ibrahim a.s. i kanë pas 2 misione. Misioni i parë ka qenë përgëzimi i gruas së Ibrahimit a.s. të përgëzohen me lindjen e një fëmije, sepse gruaja e tij Sara nuk ka pas fëmijë, ka qenë sterile, ka qenë plak, po dhe Ibrahimi ka qenë plak, e kjo ka qenë një mrekulli prej anës Allahut për Sara. Edhe e përgëzojnë me lekë dhe i thojnë do thotë që do ta lindësh një fëmijë i cili do të emërtohet me emrin Ishak. Pas Ishakut do të vijë i biri i tij Jakubi. Edhe kështu që gruaja e vet Sara mahnitet, çuditet me përgëzimin e melekëve, mirë po për Allahun azza wa jall kjo nuk është e rëndë. Allah thotë bëhu dhe bëhet. Ky ishte do thotë misioni i parë, përgëzimi i parë. Përgëzimi ose misioni i dytë që e kanë pas ka qenë që shkojnë te Luti alayhis salam. Për arsye se Luti ka qenë ose dum, kurse Luti është prej familjes Ibrahimit alayhis salam. Ka qenë do thotë djali i vllait Ibrahimit alayhis salam. Lutin e dërgon në Sedum ka qenë një popull i cili e ka jetuar në Jordan, vend Jordanit, ku në periudha është përhap do thotë homoseksualizmi në mesin e tyre. E melek detyra atyre kanë qenë që të shkojnë ta porosisin Lutin alayhis salam që ta largojnë prej Sedumit ose të largohet ai prej Sedumit me ata që kanë qenë besimtar, kurse të tjerë të ndëshkojnë edhe ta ndëshkojnë atë vend udhë prej anës Allahut. Sidoqoftë, kur hyn do thotë tek Ibrahim alayhis salam, hyrja atyre ka qenë pa leje. Nuk kanë kërkuar leje. E cekin dietar dhe thonë, kjo për arsye se Ibrahim a.s. derën e tij e ka pas të hapur.
kush ka dosh për me i brenda tek Ibrahimi a.s. nuk ka qenë problem, ka qenë i njohur për gostin e tij. Kush ka ardhur musafir, kush ka qenë udhëtar te Ibrahimi a.s. ka gjetë konak. Edhe Ibrahimi a.s. i ka fisnikru, i ka nderu. Prandaj do thot njihet për fisnikrin edhe bujarinë e tij Ibrahimi a.s. E kështu që në kësi raste ne kemi cekur, kemi fol për etikën e kërkimit lehtë. Nëse dera prej anës pronarit ose anës pronari i shtëpisë është e hapur, mund që të hyje çdo kush pa mos kërku leje, sepse hapja e derës vetvetiu është leje. Kur i thret njerëzit ndosëm edhe e hap derën, do thotë që dera është e hapur edhe mund që të hyjë kushdo. E Ibrahimi a.s. e ka pas derën hapur, kështu që melek ose ata musafir kanë depërtu brenda dhe kanë hyrë. Dhe i kanë thënë paqe, e kanë përshëndet. Përshëndetja e Ibrahimit ka qenë edhe më e bukur. Paqja qoftë mbi ju, mirë po i ka pas se janë të panjohur, sepse kanë lënë formën e njerëzve në ceka, kanë qenë panjohur, nuk i ka ditë që janë melek. Mirë po kur e ka hetu më vonë. Pasi që janë ul, edhe ka shku pa mos e vërejt, sepse kur vjen musafiri dhe ti thu musafirit prit veç pak, shkoj të shoh a ka diçka apo jo, ose pritni veç pak, rrini derisa të kthena. Ibrahimi nuk i ka bërë kështu, se kjo ka mundësi do thotë ta ngushtojë musafirin. Ibrahimi ka dalë as shpejt, do thotë pa mos e hetu musafirit, edhe ka shku familjarëve, do thotë ju ka thonë që ta bëjnë viçin, e ka zgjedh do thotë viç, nuk e ka zgjedh as lopas diçka tjetër, po një ushqim do thotë më i preferuar, më i mirë, mish më i dashur, e ka zgjedh viç i cili ka qenë imam. Kjo do thotë që Ibrahimi a.s. çdo herë ka qenë i përgatitur për musafir. Pavarësisht kush ka ardhur, ai ka pas diçka për me gostit. Edhe pasi që e sjell atë viçin e imam, ua shtrin atyre, do thotë ua lep përpara, mirë po e shet që ata nuk po e prekin. E kur e shet që nuk po han, atëherë brendësinë e Ibrahimit fillon një frikë. E melekt Allah Zogjel u bën me di se Ibrahimi po frigohet. Edhe atëherë i thonë mos u frigo, se ne kemi ardhur për diçka. Atëherë shef Ibrahimi se këta janë melek. Edhe pastaj e përgëzojnë do të thotë për lindjen e birit të vet. Edhe pastaj do thotë ja cekin çështën e lutit alayhis salam mamun, se do shkojnë do thotë deri tek luti, me qëllim do thotë që ta nxjerrin lutin prej aty dhe popullin e lutit ta ndëshkojnë, dhe siç e dini do thotë ndëshkimi i popullit të lutit ka qenë tepër i madh. Kështu është ndëshkimi atyre gjithëve, të cilët e bëjnë do thotë të njëjtën vepër. E kështu është ndëshkimi i Allahut në tokë, dhe kjo është tradita e Allahut në tokë. E kjo do thotë që Ibrahimi alayhis salam do thotë ka qenë i pari i cili ka gostit dhe është njohur me bujarinë dhe me fisnikrinë e tij, dhe Allah e ka thënë në Kur'an çështjen e tij. Pejgamberi Allahu thotë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu", thotë kush i beson Allahut dhe kush i beson ditës së Kiametit, mos ta dëmtoj, mos ta lëndoj fqinjen e tij. Pastaj vazhdon dhe thotë: "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu", ai i cili beson Allahut dhe i beson ditës së Kiametit, mos ose le ta fisnikroj musafirin e tij, dhe kush i beson Allahut dhe ditës së Kiametit, let flet mirë ose let hesht. Këto janë porositë e pejgamberit Allahut. Nëse i merr i mediton mirë, merrin Allahut ke për me pa se çfarë do me thonje vetvetiu përmbajnë ato. E nëse i përmbat atyre muslimoni, me lenë Allahut do të ketë tepër dobi dunjë dhe në ahiret. Kjo është do të shkurtimisht për sa i përket asaj që ndëlidhet me çështjen e gostisë. Tash kalojmë do thotë te etika, edhe ajo që ndëlidhet me etikën dhe rregullat e gostisë. Nga ajo e para është përgjigjja e ftesës. Përgjigjja e ftesës për sa i përket gostisë, në përgjithësi pëlqet, është sunet. Dhe këtë kemi në hadithin e pejgamberit Allahut azza xhel, ku thotë që haku i muslimonit dhe i muslimonit është 5. Kthimi i selamit, do thotë kur një musliman ta jep selamin, dush për mjaftësi selamit. Dhënia është sunet, kurse kthimi i selamit është vajib. Dhe thotë pejgamberi Allahut, vizita e të sëmurit, përcjellja e xhenozës, si dhe përgjigja e ftesës, dhe ai i cili të shtitën dhe thotë elhamdulillah, ti dush për mjaftësi dhe më thon atij yerhamukallah. Do thotë kur e falenderon Allahun, ti thua atij Allahu do thotë të mëshiroft. Kjo për sa i përket në përgjithësi do thotë për sa i përket në përgjithësi çështjes ftesave, do thotë çdo ftesë, çdo thirrje, kushtret, ndark, nësill, pavarësisht është sunet. Pëlqet që ti përgjigjesh ftesës atij i cili të ka thirrë, përveç një rasti, rasti të dasmave. Kur thirr ngostin e dasmës, e ke vajib, e ke obligim për me përgjigj.
Për arsye se pejgamberi Allahut azza wa jall me ja di thot se ushqimi më i keq është ushqimi më i dasmës. Ushqimi më i keq është ushqimi i dasmës ku të thirrën fukarat kurse braktisen të thirrën pasanik edhe braktisen fukarat. Dhe pejgamberi Allahut vazhdon të thot, kush e braktis thirrjen e gostis në dasëm, vetëm se i ka bërë mëkat Allahut dhe pejgamberit e tij. Do thot që pejgamberi Allahut e cek se në dasmët ose në gostit e dasmëve zakonisht thirrën pasanikt dhe braktisen fukarat. Dhe ajo dasëm ku thirrën pasanikt edhe braktisen fukarat është dasëm e cila nuk është e lavdruar. Për arsye se ti ke zgjedhur musafir. Është e vërtetë që ata janë musafir, mirë po ti ke edhe familjar, ke edhe shok. Nëse ti i thret vetëm se ata që janë pasanik dhe i braktis fukarat, atëherë ushqimi asaj dasme është ushqimi më i keq. E thot pejgamberi Allahu pastaj vazhdon dhe thot, kush e braktis ftesën dhe nuk i përgjigjet ftesës pa mos pas asnjë arsye, i ka bën mëkat Allahu dhe i ka bën mëkat pejgamberit Allahu. Dhe thot pejgamberi Allahu me ditë tjetër, transmetim tjetër thot ushqimi më i keq, ushqimi i asaj dasme, ku privohen ata që mund që të vinë dhe e refuzojnë ata që ose thirrin ata që ka mundësi ta refuzojnë. Qëllimi është të thotë që fukarat asnjëherë nuk e refuzojnë ftesën e dasmës. Ata që refuzojnë mund të jenë pasanik, sepse ai i cili është fukara vjen edhe gositet do thotë edhe ha nga ushqimi i dasmëve. Sidoqoftë do thotë çdo ftesë e cila thirret besimtarin te është pëlqim ose pëlqej që ti përgjigjet përveç dasmës, ku patjetër e ke do thotë që ti përgjigjesh asaj ftese. Do njëri mund që thotë po mirë, nëse nte ka haram, a lejohet për më përgjigj ajo? Prandaj dietarët e kanë cek dhe kanë vendosur kriteret dhe kushtet pasaj për këtë dasmëve. Një ndër ta e cek Muhammed Salih al-Uthaymin Sheikh rahimahullah dhe mëshirov, thotë se prej kushteve përgjigjes së dasmës janë e para nga ajo që thirrsi i cili të thret. Për ndarësëm mos jetë nga ata që detyrohet distancimi prej tij ose pëlqet distancimi prej tij. Nëse është një person që detyrohet që të distancohemi prej tij, ose që ai distancohet prej neve, ose pëlqet distancimi prej tij ose ne prej atij, atëherë nuk e ke për detyrim për me shku në dasmën e tij. Nëse është njëri i cili njihet për fiskun e tij, njihet do thotë për si mëkatar i madh. Dhe nëse shkon dëmi është i madh, edhe distancimi prej tij është më i mirë, në këtë rast do thotë, nëse detyrohet distancimi prej tij, edhe ai tret dasëm nuk e ke për detyrim që ti të shkojsh atij. Detyrimi bie në këtë rast. Kush tjetër është që ndasëm mos ketë mëkat. Do thotë nëse në te ka alkohol, nëse në te ka përzirje burra dhe gra, nëse në te ka muzikë, nuk e ke për detyrim për me shku në atë dasëm. Pavarësisht kush është ai personi i cili martohet. Qoftë vëlla, qoftë gjali, qoftë migja, qoftë nipi, qoftë shoku më i ngushtë, pavarësisht se kush është. Nëse ka në te muzikë, dhe nëse në te ka përzirje burra dhe gra, dhe nëse në te ka alkohol, dhe nëse në te ka ndonjë mëkat, ose shërbet mishderi, pavarësisht, diçka e cila është në kundërshtim me parimet fetare, ndalohet që ti të shkojsh edhe të prezantosh në atë dasmë. Tash, nëse ndonjëri ka mundësi për me bën ndryshim në atë vend, dhe tret, atëre e ke obligim për me përgjigj, për shkak dy shkaqeve. Shkaku i parë, e ke detyrim fetar përgjigjen, dhe e dyta ke mundësi për me largu të keqen. Nëse ke mundësi për me largu të keqen prej aty, shembull kanë sjell alkool, dhe ti ke mundësi për me largu atë alkool prej aty, detyrohesh për me shku dhe për me largu alkoolin prej aty dhe me largu atë keqe e cila gjendet aty. Nëse nuk ke mundësi dhe nuk ke fuqi ti si individ për me ndryshu gjendjen e asaj dasme aty brenda, atëherë nuk detyrohesh për me shku. Nëse ndonjëri është nis rrugës edhe nuk e di, dhe kur mbrija atje e shef që ka alkool, ose e shef që ka diçka e cila bie ndesh me parimet fetare, a duhet për me ndet, a duhet për me u kthy? Në këtë rast, nëse ka mundësi për me bën ndryshim, rrin, e largon atë mëkat. Nëse nuk ka mundësi për me bën ndryshim, atëherë kthehet, ja përhar, bën dua për ta, edhe kthehet, shpejton dhe nuk prezanton në vendin i cili ka gjuna. Kush tjetër thotë është që thirrsi të jetë musliman. Nëse ai i cili thret është musliman, detyrohet që ti përgjigjesh. Nëse nuk është musliman, nuk e ke për detyrim për me përgjigj, sepse pejgamberi Allahu ka thonë që hakul muslimi alal muslimi sitte,
do thot haku i muslimanit ndaj muslimanit është si, do thot është 6, me një ditë tjetër do thot janë 5. Sidoqoftë e ka cek muslimani ndaj muslimanit. Nëse thret jo musliman, në këtë rast do thot nuk i përgjigjesh ftesës së tij, nuk e ke për detyrim që ti përgjigjesh ftesës së tij. Kush tjetër është mos jetë pasuria e tij haram. Disa nga dietarët e cekin dhe thonë që nëse pasuria e tij është haram, nuk lejohet që të shkosh që të prezantosh në mesin asaj dasme, të cilën do thotë e ka bërë pronari i saj. Parasysh se ti ha nga ushqimi i tij i cili është përfituar me pasuri haram. Disa dietarë tjerë thonë jo. Pasuria e tij është e tij, kurse mjeti i cili ka rritë deri tek ti është halal. Kështu që lejohet për me shku me përgjigj ftesës së tij. Kurse ai ndëshkohet për pasurinë që e ka përfituar në atë formë, ndëshkimi bie do thotë mbi të. Përveç nëse është alkool, ta jep në këtë rast do të ndalohet, ose do thotë pasuria e tij është e vjedhur, ose pasuria e tij është e grabitur me zot. Në këtë rast do thotë nuk lejohet, ose është e uzurpuar, nuk lejohet që të merret nga ajo gjë e cila do thotë e ka bërë pronari ose ai person. Po ashtu kush tjetër është që ftesën të cilën ta bën, i cili është detyrim, është shkak që ta rrëzojë një detyrim i cili është më i madh se sa ajo. Do thotë ti përgjigjesh ftesës është detyrim. Mirë, po nëse ftesa jote që të ka bën, është shkak që më rrëzon në një detyrim tjetër, atëherë në këtë rast do thotë nuk detyrohesh për me shku. Shembull. Ai të ka thirr, prindërit e tu kanë nevojë për ty. Respektimi i prindërve është më primar se sa më përgjigj ftesës për ndalsën. Në këtë rast, nëse i duhesh prindit, edhe prindi nuk t'jep leje, edhe thot prindi se pa qëtër pëmduhesh, atëherë në këtë rast, respektimi i prindërve është më primar se sa përgjigja i ftesës ndalsën. Kush tjetër, siç e thekë Sheikh Uthemini, thotë është që ajo ftesë mos përmbaje vetvetiu dëm. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që ftesën të cilën ta ka dërguar ty, nëse personi i cili ta ka dërguar ty është shembull prej Kumanove, kurse ti jeton në Ohër, 200 km. Ardhja jote do thot 2-3 orë udhtim. Shkuarja jote 2-3 orë udhtim, do thot që ka mundësi ti për me fjet këtu. A ti duhesh për me ndetë shtëpi, me këtë e dëmton veten ose e dëmton familjen, mos prezenca jote, ata janë nevojtar për prezencën tënde atje, në këtë rast nuk e ke për detyrim që ti përgjigjesh ftesës për me shku në dasëm. Çështja tjetër edhe kushti, kriteri tjetër është që nëse personi i cili ka dërguar ftesën, ftesa e tij ka qenë jo e përcaktuar për një individ veçantë, shembull filoni, po ka thonë si jeni këtu krejt do të bashkë, krejt jeni thirrëm darsëm nëse prama. E tash njëri po gëzohet gëzimi. Jeni thirrëm darsëm, a e kanë për detyrim krejt për nard apo jo? Thonë dietarët jo. Për arsye se kjo ftesë i thuhet da'watul jafala. Kjo është thirrja në mos. Do thotë që i ka thirr 50 apo sa kanë qenë, kush ka dash ka shku. Në këtë rast nuk e ke për detyrim sepse nuk ka përcaktuar ty si individ që me shku tek ai ndarësmën e tij. E në kësaj raste lejohet që personi mos i përgjigjet ftesës së ndarësmën. Pandryshe, nëse gjitha këto kritere plotësohen, në atë aspekt do thotë që për me shku ndarësmën e ke për detyrim që ti përgjigjesh ftesës së ndarësmës. Kurse ftesa tjera, siç e seka xhumhuri ulemave, shumica e dietarëve thonë do thotë që është sunnet ose pëlqet përgjigja asaj ftese. Tash parashtrohet pyetja, po mirë, nëse ndokush ta dërgon një kartel. Kartelet janë dasmës, nuk ka thirr me gojë. A detyrohesh për më përgjigj apo nuk detyrohesh për më përgjigj? Tu në vend. Nëse e di se ai i cili ta ka dërguar ftesën kartelën do të ka thonë që je i thirrur dasmën e filanin këtë ditë. Nëse e di që kjo ai personi ja ka dërguar 100 apo 200 vetave, i ka pas 200 ftesa, ka thonë kujt dosh jep janë dasmë, janë thirrëm gjithë. Nëse e di se është e tillë, nuk e ke për detyrim për me shku në dasmën e tij, sepse kjo i përngjason asaj ftese që e cekja, ftesa në mos apo ftesa do thotë e një numri më të madh. Mirë po, nëse ta merr mendja se ftesa kartela e cila ka ardhur është je dediku ti, je përcaktuar ti me thirrjen asaj ftese, atëherë detyrohesh për me shku dhe kjo i përngjason sikurse vetë ai personi i cili martohet të ka thirr me gojën e tij dhe ka thonë që ti të shkosh në dasmën e tij. Do njëri mund që thotë po mirë,
Nëse unë jam agjërueshëm, a më përgjigj apo jo? Normalisht në Ramazan njerëzit nuk bëjnë zakonisht dasma, po edhe nëse bëjnë dasma, bëjnë mas iftari. Edhe pse është më mirë me lënë mas Ramazanit se para Ramazanit, që mos mendon do thotë probleme në Ramazan. Ramazani është kohë e ibadetit. Mirpo, nëse një person e bën dasmën e tij ditën e Ramazanit, midis ditës, do thotë që ai ka problem. Ajo se nuk ka gjëra, ose nuk është musliman, ka diçka. Sidoqoftë, do thotë nëse je agjërueshëm, edhe të ka thirrë ndonjërin dasëm, duhesh për më përgjigj ftesës së tij. E ke detyrim. Pavarësisht agjërimi yt është vullnetar, është detyrues. Në këtë rast, nëse agjërimi yt është detyrues, shembull, gjatë Ramazanit ke gabu, ke bën marrëdhënie gjatë ditës me gruan tënde, detyrohesh me agjëruar 60 ditë tjera si ndryshim. Në këtë rast, agjërimi 60 ditëve duhet që të vazhdueshëm në vazhdimsi. Do thotë ditë pas dite. E nëse ke çallu dasma në këtë periudhë, ti je duke agjëru, kompenzim, ose në sens do thotë çështjen e shpagimit, në këtë rast detyrohesh për një përgjigj ftesës dasëm. Shkon te vllau jot ndarshëm edhe lutesh për të. Edhe i kallzon që je agjërueshëm. Edhe nuk ha nga ushqimi. Nëse ke agjërimin tan vullnetar, atëherë në këtë rast mundesh për me prish edhe atë ditë ma dëgjeru me ditë tjetër, ose do thotë, pasi është ditë, do thotë çemull agjërimi i ditës Han ose Tejt, ose ditëve të bardha, ose agjërimi i ditës Arafatit, ose do thotë në përgjithësi është ditë për ditëve ku ka mundësi që do thotë të lihet ose të kompenzohen me ditë tjetër, atëherë në këtë rast nuk ka problem. Pejgamberi Allah thotë, nëse ndonjëri prej jush ju thret dasmën e tij, thotë përgjigju dasmës së tij. Nëse je agjërueshëm, bën dua për të. Nëse nuk je agjërueshëm, atëherë ushqeu nga ushqimi që ka përgatitur për dasmën. Me transmetim tjetër tu për Ebu Sejid el-Khudri, që thotë se pejgamberi Allahut i përgatiti ushqim dhe pasi që e vendon një njeri tha jam agjërueshëm, e atëherë i tha pejgamberi Allahut, vëllai yt të ka thirrë në dasëm dhe ti nuk po ha, thot pejgamberi Allahut, thot prishe edhe agjëron në vend të kësaj dite një ditë do thot tjetër. Prandaj do thot në kësi raste, nëse je agjërueshëm, e shikon, nëse agjërimi jot është detyrues, atëherë do thot detyrohesh pa tjetër për më mbajt nuk e prish. Shkon, i përgjigjesh ftesës, ban dua për të. Nëse është vullnetar, e prish inshallah me lenin Allahut edhe i përgjigjesh do thot ftesës, vllai tan musliman duke ngrënë edhe nga ushqimi i tij. Etik që ndërlidhet me gostin është gostia dhe fisnikrimi i musafirit është detyrim. Do thot ai njeri i cili vjen te ti musafir. Ai njeri i cili vjen te ti musafir detyrohesh për me gostit atë person. Mirë po të na fjala musafir është fjala e cila përdoret për çdo person i cili vjen për me ndejt te ti. Mirë po në realitet në shariatin e Allahut nuk llogaritet i tillë ai person i cili vjen në përditshmëri ose vjen për çdo ditë ose vjen ashtu afër diku, me thonë se ajo është musafir. Musafir në gjuhën arabe, do thotë se fjala termi musafir është term arab. Vjen buron nga fjala arabe, musafir do thotë udhëtar. Prandaj llogaritet musafir. Ai person i cili është i lartë, i cili është udhëtar. Nëse një person është i lartë dhe nëse një person është udhëtar, ky llogaritet musafir te ti dhe llogaritën për të dispozitat e musafirit. E në këtë rast, a e ke për detyrim ti për me mbajtet në shtëpinë tënde, apo nuk e ke detyrim? A e ke për detyrim për me gosit, apo jo? Pejgamberi Allah thotë, se gostia është 3 ditë. Shpërblimi i tij, thotë pejgamberi Allah, është 1 ditë e 1 natë. Do thotë që pejgamberi Allah me këtë hadith na bën me dije që ai 3 ditë mund që të vijet e ti. Gostia e tij është 3 ditë. Shpërblimi i tij është 1 ditë edhe 1 natë. Dhe nuk i takon muslimani që të rrihet tek vllau i tij musliman më shumë se kaq derisa ta ngushtojë atë. I thanë ja Rasulullah. E si ka mundësi që njeriu ta ngushtojë personin vllaun e tij musliman? I tha pejgamberi Allahut, rrit tek ai mirë, po nuk ka ai çfarë për me dhon. Nuk ka kurrë, është i mirë, është fukara. E ti shka ban ti rrim më shumë se sa 3 ditë. E në këtë rast e ngushton pronarin, e ngushton padronin e shtëpisë, sepse nuk ka mundësi për më shumë. E mirë. Tash kanë dietar që kanë rënë mos pajtim njëri me tjetrin është se sa është detyrim gostia apo nuk është detyrim gostia. Shumica e dietarëve, ndërta do thotë Ebu Hanifja, Imam Shafiu dhe Imam Maliku thonë që është prej sunnetit gostia e musafirit dhe nuk është vajxhib.
Nuk është detyrim. Nëse të vjen një udhëtar, një musafir, është e pëlqej që ti ta gostitish atë. Një ditë, 2, 3, pavarësisht se sa. Do mirë, nuk do, nuk është problem. Përveç rasteve kur detyrosh ose është domosmëri patjetër që ai person gostitet. Ka ndodhur një musibet ose ka diçka, nuk ka mundësi që të largohet patjetër e ke që ta gostisish atë person. Imam Ahmeti dhe një grup tjetër të dietarëve thonë se e ke për detyrim gostin e tij një ditë dhe një natë, sepse pejgamberi Allahut ka thënë se shpërblimi i tij është një ditë dhe një natë. E kjo do të thotë që për detyrim gostimi ose gostia e musafirit një ditë e një natë është detyrim, kurse 2 ditë e tjera pëlqej. Çfarë do thotë kjo? Se ditën e parë kur të vinë musafiri dhe ditën e natë ke patjetër. Edhe dush për me dhënë atë maksimumin që zakonisht kur na vjen neve musafir, përgatitesh më shumë, do thotë ushqime më tepër jep, ose do thotë i zgjidh disa ushqime, disa argjime ke më shumë tani. Në këtë rast e ke obligim një ditë e një natë. Kurse ditën e dytë edhe ditën e tretë shkat ke ti ashtu ha dhe musafiri. Shkat ke ti ashtu ha dhe musafiri. Do thot e para është detyrim. 3 ditë është e përsosur. Më shumë se sa ajo në varet prej teje. Nëse do, sadaka. Nëse nuk ke mundësi, thu më bana Allah. S'ka mundësi. Prandaj njëri i mençur kur shkon dikun, duhet për me di se ku shkon. Edhe duhet për me ditë hallin atij ku shkon. Nëse jetë zorli ose ki shku për e vizitu një ditë e një natë mirë, 3 ditë edhe kaq, përfundoj. Nëse padroni i shtëpis, pronari i shtëpis, thot vetë për me ndet 1 javë, 2 javë, atëherë nuk është problem. Mirë po ti vetë për me shku për me ndet, ma shumë se 3 ditë, atëherë do thot, ose merr leje prej tij, ose pas 3 ditëve nëse nuk qep leje personi dush pa më largu prej aty. E do thot kjo për kan vlen për udhëtarin dhe vlen për atë personi i cili është do thot vije prej larg, jo për atyre personave që janë do thot me një vend ku jetojnë, edhe vjen te ti dhe patjetër ti tash më thon aty rri një ditë e natë, edhe më mendu do thot që dush me dhënë hakun e gostis ashtu siç e takon do thot realisht haku i musafirit apo i udhëtarit. Thot Imam el-Khattabi thot se nuk i takon musafirit që të rrije më shumë se 3 ditë, pa mos derisa vetë personi nuk e thret atë me qëllim që mos t'i ngushtohet gjoksi edhe t'i shkojë shpërblimi atij kot. Se thot Imam Ibn al-Jauzi thot se fjala e pejgamberit Allah që mos ta ngushtoj për qëllim është do thot që nëse personi rri më shumë se 3 ditë, atëherë ja ngushton gjoksin e tij. Dhe ndoshta ka mundësi që personi tankohet ose ndoshta dhe fole diçka që e humb shpërblimin e tij. Edhe ndoshta dhe ty në gjëna ose ndoshta do thot ta detyroje që të shkoje që të marrë borxh ose të hyjë do të shkoje të vjedh ose të bëjë diçka, vetëm ta respektoje musafirin e tij. E kështu do thot padyshim do thot që kjo e dëmton personin edhe e fut e ngushton do thot pronarin e tij. Unë e ceka kjo vlen vetëm se në atë rast ose lejohet më tepër, vetëm se kur vet pronari i shtëpisë do thot e lejon më tepër që të rrijë në shtëpinë e tij. Etike radhës është do thot që pëlqet mirëseardhja e musafirit. Kur vjen musafiri, pëlqet që me prit musafirin me mirëseardhje, jo me prit musafirin me mrola. Se kur shofe me mrola mos i vihet e ti. Musafiri kur vjen, thot Ibn Abbas radhiyallahu anhu thot që pejgamberi Allahut kur erdh delegacioni Abdul Qaisit tek pejgamberi Allahut që u tha merhaban, tha mirë se vini. Do thot pëlqet që musafirit mi thon me çdo fjalë e cila aludon në mirëseardhje dhe fut gëzim në zemrën e tij dhe shef nga fytyra e tij që ti je mirëseardhër në shtëpinë e tij. Nëse ti del përpara dhe nuk e kuni farçere mrolt, atëherë pikpyetje i bë pishman sepse ka ardhe ti. E për këtë arsye pëlqej do thot me prit musafirin me mirëseardhje, edhe do thot me cek ose me prit me fjalë që aludojnë në mirëseardhjen, dhe aludojnë do thot në afrim, dhe aludojnë do thot në gëzim. Pëlqet po ashtu ose prej etikës është çfarë duhet që të thot nëse ti shkon ndokun të ka thirrë ndokush. Në ngosti, të ka thirrë në drejk ose ndan. Edhe rrugës vjen ndokush me ty. Çka duhet mi bëti persona? Mi thon mos hajde se nuk e thirrën. A mi thon hajde se nashta ban, thot ka për thije. Pejgamberi Allahut, siç e transmeton Abdullah ibn Mesudi, ka qenë një njeri prej ensarve cile ka pas emrin i kanë thonë Ebu Shuaib, baba i Shuaibit.
Edhe ka thirr pejgamberin Allahut dhe i ka thonë që të vije vetë i pesni pejgamberi Allahut azza wa jall. Dhe rrugës duke shku pejgamberi Allahut te ai, ju ka përgjigj ftesës, i është bashkangjit një person pejgamberit Allahut azza wa jall. E kur ka mbritë shtëpia e Abu Shuaibi, pejgamberi Allahut i ka thënë që ka ardhur ky person me mua. Mo është bashkangjit rrugës, pa mos e thirr ti, thotë nëse dëshiron e le, nëse dëshiron nuk e, nëse dëshiron i jep leje, nëse dëshiron nuk i jep leje. Ti e zgjedh vet. Mirë po do thot Abu Shuaibi i tha në atë periudhë zemrën e kanë pas më gjon, jo si sot. Edhe i jep leje do thot për me hyrë brenda. E do thot që nëse je duke shku ndokun, edhe të ka thirr ndokush, edhe të bashkangjitet një person rrugës. Në këtë rast, a dush për me thonë mos hajde, se nuk e i ftuam, apo dush do thot për me marr me vetë, ashtu siç e ka marr pejgamberi Allahu azza wa jall, edhe për me shku. Tash në varr. Nëse ke nevojë për atë person, je nis rrugës, edhe ka ardhur me ty rrugës, edhe ke nevojë për atë person. Atëherë e merr patjetër se duhet me ty. E në këtë rast kur arrinte dera e padronit e pranonit i shtëpisë, i thu: "Filoni ka ardhur me mua. A ka mundësi, nëse do, mujtë është për melon, nëse jo nuk e le. Aja është e drejta jote. E nëse ndokush ti të shkuën, të vjen pas teje, kjo të ngushton. Edhe ty, para arsye se ai ka thirrë do thot 2 veta, kurse tash jeni bë 3. Edhe kur shkon atje, ndoshta edhe ngushton edhe se nuk e di, ndoshta ka përgatitur ushqim për 2 veta, edhe tash ti më shkuën ose ko mohabet me ta, ti për më shku e ngushton do thot vetat pronorin e shtëpisë. E në këtë rast do thot personi duhet me mendu mirë, që nëse është rasti i tillë mos i bashkangjitet, ose do thot më mirë do thot njeriu vetë duhet me mendu këtë çështje, që mos ta ngushtoj as personin fjalë e mos ta ngushtoj as pronorin. Thotë Imam Neviu se njeriu i tillë i cili shkon thot i thuhet prej fillimit që mos hajde për arsye se ti nuk je i thirrur do thot për me shku, edhe ndalohet. Mi po Ibn Haxheri thot e kundërshton Imam Neviu në këtë rast edhe thot fillimisht ai person i cili i bashkangjitet le të shkojë me të derisa shkon te shtëpia e pronorit e pastaj pronori vendos. Nëse do e le, nëse jo atëherë do thot nuk e le. E tash varro do thot prej gjendjes, e më e mira do thot e vendos do thot ti vet rrugës, nëse ke nevojë për ta, atëherë do thot ndryshon. Nëse nuk ke nevojë thjesht do për marr, veç për me ngur buk, atëherë do nëse ngushton atëherë domi nëse është më i madh, atëherë më mirë i thu mos hajde, edhe do thot ti shkon vet ose shkojnë ata që janë thirr. E ti ke radhës është që ndridhet me gostin është teprimi përsa i përket musafirit. Teprisa përsa i përket musafirit do thot është një dukuri e cila është për hap kohë të fundit sidomos, për arsye se përpara s'ka pas. Çata që ka pas ata ta kanë dhënë përpara. Tash është problem se kur shkon një musafir do thot luksi janë shumë i madh. Madje do thot edhe njëri me tjetrin ngarojnë. E thot Enes ibn Malik që ka thonë se thot që ishim tek Omeri radhiyallahu anhu. Dhe kur ishim te Omeri na than që jemi ndaluar që ta teprojmë. E kjo ndalesë do thot që e ka pas prej anës pejgamberit Allahut azza wa jall. E do thot që është ndalohet teprica, ndalohet teprimi. Edhe kjo vlen do thot edhe tek ushqimi. Nëse ndonjëri shkon edhe i nxjerr ose do thot i çet përpara aty shumë tepër, kjo është tepris, kjo ndalohet. E tash sa është e përcaktuar ajo, nuk ka diçka të përcaktuar me numra ato me shifra, kjo varet nga adeti, nga tradita e shoqërisë ku jetojmë. Nëse me një shoqëri llogaritet një gjë ose ai ushqimi i cili përgatitet dhe gostitet musafiri me të, llogaritet tepris, ndalohet një gjë e tillë. Nëse nuk llogaritet në shoqëri me një shoqëri të tillë, nuk llogaritet do thot si tepris, atëherë nuk llogaritet e tillë. E padyshim se më e mira është mesatarja e tyre. Thot pejgamberi Allahu azza wa jalla me një hadith që transmeton Xhabir ibn Abdullah. Thot pejgamberi Allahu se ushqimi për një personi mjafton 2 vetave. Ushqimi 2 personave mjafton 4. Ushqimi 4-ve ju mjafton 8. Sot ushqimi 8 vetave si mjafton njëri. Apo se ndonjëri thot sundel. Sa animal thot vetë ha. Do të thonë edhe synin umt edhe barki umt. To dy tumt, edhe në fund to pastaj smul edhe syni edhe barki. Kjo është shëndet e jon. E do thotë që është pak problem. Se pejgamberi Allah do thotë na ka bën me dije që ushqimi i për një person kur përgatitet mjafton për 2 veta. E do thotë që na ka bën me dije se duhet sa më thjesht, më mesatar, më modest. Jo do thotë me tepër. Rreziku a dini ku është? Rreziku është me një hadith i cili ka ardhur pejgamberi Allahu azza wa jall. Për ata persona që garon njëri me tjetrin, sidomos dasmat. Shembull, tek i bo 5.000, ai përin atë tan 10.000. Tek i bo 10.000, ai thotë unë ta marrin vesh niku mano kret 50.000.
ose që ti del 100.000, 200.000 euro, 200.000 euro dalë është absurd. Kjo është absurd. E do thotë në kësi raste, ka një hadith i pejgamberit Allahut azza wa jall që transmeton Abdullah ibn Abbas ku thotë se naha ani ta'amil mutabayyirin an yu'kal. Pejgamberi Allahut ka ndaluar që të hahet ushqimi atyre personave që garojnë njëri me tjetrin për shkak famës, për shkak autoritetit, për shkak syefaqësisë. Ka ndaluar pejgamberi Allahut azza wa jall që të hahet ushqimi atyre që njëri me tjetrin garojnë për shkak famës, për shkak autoritetit, që cili do të dalë më i mirë se sa tjetri, me një transmetim tjetër. Thot el mutabayyiran, ata persona që janë të tillë, thot nuk ju përgjigjet ftesa atyre dhe nuk ju hahet ushqimi i tyre. Imam el-Khattabi thot se el mutabayyiran janë dy persona që e bëjnë një punë të ngjashme. Shembull, ti përgatit për dasëm, ai përgatit për dasëm. Mirë po njëri me tjetrin shkuhen, garojnë, cili do të jetë më i mirë, jo për diçka, thjesht për syefaqësi, thjesht për fond, thjesht do të thotë për krenari, jo për diçka tjetër. E në këtë rastojnë, disa prej dietarëve thonë që urrehet ushqimi ose urrehet ngrënia e ushqimit të tyre. Nëse e di që janë të tillë, nuk i përgjigjes ftesës së tyre dhe nuk e ha ushqimin e tyre. Sepse kështu ka ardhur hadithi i pejgamberit Allahut azza wa jall. E kjo ta ban me dije që besimtari duhet të ndalet pak, edhe të mendon mirë që ushimin mos ta bëj për ta lavdruar dikush, dhe mos ta bëj që të krenohet me qert, po thjesht që ta bëj e ban për mi gostit njerëzit për Allahun azza wa jall, edhe e kryen do thot amanetin e tij. Etika e radhës është që kur shkon njëri për me ngrënë ushqim dukun, ose për gosti shkon me leje, fillimisht hy me leje dhe pasi që ta kryej ushqimin e tij del nga shtëpia e cila është tir. Allahu thot, pra shyj se këtë etike ka cek Allahu në Kur'an, Allahu thot ja ayyuhalladhina amanu, o ju besimtar, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inaha. Thot o ju besimtar, thot mos të hyjë ndonjëri prej jush në shtëpinë e pejgamberit Allahut, përveç rastit kur ju është dhënë leje për të hyrë ose për të ngrënë, por jo që të pritni përgatitjen e tij e ushqimit. Thot hyni vetëm kur t'ju thrasin. Dhe thot Allahu, dhe pasi që të hani, shpërndoni prej atij dhe mos i vazhdoni muhabetet. Çfarë do thot kjo? Në kohën e xhelietit para Islamit, njerëzit kanë ndar më herët, ndarse me kithë sa ti 7 ai ka sa ti 5. Kur ka ora 5 ka dëmtu ty se ka orë herët. Edhe e kanë prit përgatitjen e ushqimit. E Allahu e ka ndaluar një gjë të tillë. Ka thonë kur t'ju thirrë pejgamberi Allahu, ka thonë mos hyni brenda derisa nuk ju tharrasin brenda kur përgatitet ushqimi. Kur përgatitet ushqimi dhe ju thirrin atyre hyni brenda. Pasi që ta hani ushqimin, mos rini më shumë, shpërndani më herë, edhe mos i zgatni muhabetet shumë. Parasysh se kjo e dëmton pejgamberin Allahut dhe i dëmton musliman njëkohësisht, e dëmton pronarin. Kjo vlen për musliman. Do thotë, nëse me një traditë janë traditë fetare, në këtë aspekt do të thotë dominojnë këto tradita. Besimtari nuk hyn brenda pa mos e thirr. Besimtari nuk shkon 2-3 orë përpara me shikues se si po përgatitet ushqimi. Po pret kur vjen e kora, ka thonë ora 7, shkon ora 7. Kur shkojsh ora 7, kërkon leje, hyn brenda. E ha ushqimin, pasi ta ish ushqimin nuk i zgat muhabetet shumë, po çohesh prej aty dhe del prej asaj shtëpie. Përveç, nëse me një traditë është do të thotë që nuk ka problem, që njeriu të shkojë pak më herët, edhe pasi që të hajë ushqim që më ndet edhe më shumë. Shembull, pronari vet thotë, eja, ti thotë 7, po thotë si dush hajde në 6:30. Nuk ka problem, te na gjysati edhe se shkon sa pak problem. Kishku do thotë 6:30, nuk ka problem se padroni vet ka thonë. Edhe pas ushqimit, ka thonë do thotë që për me ndet, për me vazhdu muhabetin, në këtë rast nuk ka problem. Nëse ata shkojnë sipas rregullave që i ka thënë Allahu, do thonë në këtë rast, edhe nuk bien ndesh ose më mirë themi do të ato adeti i popullit është i tillë, do të shkojnë sipas to parime, nëse parimet janë ndryshe, do të pronari thotë që më ndet edhe më shumë atëherë do të respektohet pronari i shtëpisë edhe nuk ka mëkat ose nuk ka do të thotë nuk ka shpengesë që të rrihet edhe më tepër. Etika e radhës zakonisht kur i jepet ushqimi, i jepet përpasim më të vjetrit.
duke filluar pite ma plak ose më i vjetri. Pastaj shkon më i vjetri, më i rivi, kështu do thotë me radhë. Ose ka ona e gjatë. Fillimisht fillohet me gjatën, pastaj hez do thotë rën. Shembull, ke diçka me vete pije, edhe fillon do thotë a pite më i vjetri apo ka ona e gjatë. Pa më i vjetri apo ka ona e gjatë? Ka fillon? A? Do po thënë kanë gjatë, do thënë ka më i vjetri. Por no? Me pi, dash me pi do thot shembull, do me pi ose do thot ka ushqim ose pije, pavarësisht. E me cilin fillohet në atë moment, shembull që jemi këtu plot. Edhe kështu do thot tash me për me shërbyen. Kanë me shërbit parin. A me shërby do thot ma vjetrin, a me fillu do thot ka e gjatë tha. Po do thot pejgamberi Allahut thot men lem yerham saghirana wa ya'rif haqqa kabirana falaysa minna. Thot ai I cili nuk e mëshiron dvoglin edhe nuk ja di hakun të madhit nuk është prej nesh. Qëllimi do thot pejgamberit Allahut jo që nuk është musliman, po do thot që pejgamberi Allahut këtë rast ka nxit që të respektohet I vogli edhe të nderohet do thot I madhi. Ka transmetime ndryshme. Do thot që kanë filluar me gjatën, kanë filluar me plakën. Ma ai I cili është më I vjetër. E në këtë rast kur e kanë bashku, do thot kur I kanë bashku argumentet, siç e Sek Ibn Abdul Barr thot, prej etikës është nëse nisen ke fillu për me hangër, ose kanë fillu do thot është nisen I cili është përdor. Dhe pjesa e ushqimit që ka mbet ose pjesë fillon për me shërby, shembull pe marr, shkojmë në shembull më thjesht. Me hangër do thot që shembull për marrë me të nahat pite shembull. Pa shembull bukës mos të marrë se buka është copë që janë për marrë me ka tepsi më e madhe kështu. Edhe shembull ke fillu për me hangër, apo dhe ka met pak. Ka met çaj pjesë. Çaj pjesë do thotë është pjesë që ka mbet prej ushqimit. Në kësi raste, në ato pjesa do thotë që ka mbet ushqimi, preferohet për me fillu ka ana e gjatë. Preferohet për me fillu ka ana e gjatë, pavarësisht a është fëmijë, a është I madh apo është I vogël. Preferohet me fillu ka ana e gjatë. Pavarësisht se ana e majtë e ke më vjetër. Nëna e gjatë e ke fëmijë. Nëse ushqimi I cili ka mbetë ajo do thotë pjesa e mbetur, në këtë rast fillohet, preferohet, nuk është vazhdim, nuk është detyrim, preferohet me fillu ka ana e gjatë. Nëse vjen edhe ushqimi është komplet, nuk është pjesë e mbetur, në këtë rast preferohet me fillu prej atij I cili është më I vjetër. Kur është ushqimi prej fillim, preferohet me fillu prej tij vjetri. Kurse nëse është ushqimi I cili është do thotë ka mbet, ajo pjesa e mbetur preferohet për me fillu do thotë prej ka e gjata. A e kuptuat? Këto do thotë janë sunete, nuk është vazhdim, nuk është problem nëse edhe fillon pite ku dysh. Mirë po do thotë është thjesht etikë e cila është mirë edep. Me mësu muslimani edhe do thotë me di se si mos sjell do thotë me trivin, si mos sjell do thotë me vetën dhe kanë me shërby do thotë parin. Preferohet prej etikës është që kur thrat nuk është në gosti në fund do thotë për me bë dua për pronarin e shtëpisë ose për atë person I cili ka thirr në gosti. Pejgamberi Allahut prej sunetit I tij do thotë prej traditës së tij kur ka hungur ndonjë ushqim, edhe një popull është lut për to. Thotë Enesi radhiyallahu anhu thotë që pejgamberi Allahut erdhi te Sa'd ibn Ubade, edhe Sa'd ibn Ubade erdhi me bukë edhe me vaj. Pasi që hangër pejgamberi Allah tha, aftara indakum saimun, wa akala ta'amukum al-abrar, wa sallat alaykum al-malaika. Kjo është një luçje që e keni të mburojë muslimanit. Edhe është mirë për me mësu. Edhe është mirë për me bë, kur shkonin dukun, e banin këtë luçje. Çka do thotë që bafshin iftar tek ju agjëruesit, ushqimin tuaj e ngranshin njerëzit e mirë, edhe për ju bëfshin luçje melekt. Kjo është një luçje që e ka thonë pejgamberi Allahut azza xhel. E ndokush mund që të thotë po mirë, kjo vlen vetëm se për në Ramazan, për një iftar, apo vlen do thotë gjatë çdo gustije. Kjo vlen do thotë një numër I madhjetorëve thonë që kjo vlen do thotë në përgjithësi. Ramazan, jashtë Ramazanit, sill dar pavarësisht kur gostit ndokush ha buk, preferohet për me u lut me këtë luçje me bë dua do thotë për pronarin e shtëpisë. Me transmetim tjetër, pejgamberi Allahut u lut dhe tha, Allahumma at'im man at'amani, thot o Zot ushqeje ati I cili më ushqeu dhe jepi për me pi ati I cili më dha për me pi. Do thot që pejgamberi Allahut bani dua, edhe për pamjesin edhe për shërbysin.
Do thot o Zot ushqeje atij i cili më ushqeu dhe o Zot jepi për me pi atij i cili më dha për me pi. Me një transmetim tjetër cekë që pejgamberi Allahut azza wa xal, siç e transmeton Abdullah ibn Busur, thotë që baba e tij për pejgamberin Allahut ka përgatitur ushqim dhe pejgamberi Allahut i është përgjigj ftesës babas vetë dhe pasi që e ka kriju ushqimin, ka thonë Allahumma kfir lahum, o Zot falja u atyre, warhamhum, o Zot mëshiroj ata, wa barik lahum fima razaqtahum, edhe o Zot jep ju bereqet, mbarësi në atë të cilën ti furnizove ata. E do thotë që këto luqe është minimum mëson muslimani, edhe pasi që të mësoni kur shkoni ndokun i bani këto luqe për ata persona që ju kanë gostit ose ju kanë thirrur do të gostit. Dhe etika e fundit për që do thotë që pasi musafirit që përgatitet për me dal, në cekëm që do thotë kërkon leje, pronari i shtëpisë do thotë ta jep lejen, para se me dal, mos me dal do thotë ti vet, pa mos marr leje, paraprakisht për arsye se ka mundësi diçka e pas rrugës në shtëpi, që mos e pa ti pronari nuk do për me pa, në këtë rast me leje, kur qape pronari për me marr leje ngritesh, edhe pastaj do thotë ai i cili ka gostit pëlqej që me ty me të përcjell deri tek dera. Jo veç prej mejna me thonë selam aleikum selam, ti vetë me dal. Pëlqet me shku me ta deri tek dera, edhe me përshëndet, edhe me përcjell. Ashtu siç është tradita e jon. Këtë është tradita islame. Dhe alhamdulillah që i kemi, për arsye se këto që i kemi ne për shumë traditave kanë ardhur për shkak do thotë perandorisë osmane që ka qenë marrë, edhe Islami që e kanë pas, ne e kanë përcjell neve dhe kanë bërë do thotë si tradita tek populli jon, janë tradita për të mirë dhe duhet do thotë që ato që të bëhen. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket do thotë gostisë edhe etikës që ndërlidhet me gostinë. Elus Allah azza xal, që Allahu na mëshiroj dhe elus Allah që Allahu na bëjë bujar dhe fisnik dhe të na bëjë nga ata që e japmi hakun në gostisë dhe musafirit. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.